Ky është raportimi I dytë në lidhje me pjesëmarrjen e votuesve në qendrat e votimit. Dua t'ju informoj që tani që ne flasim përsëri ka fluks pothuajse në të gjitha qendrat dhe ky numër mund të jetë edhe shumë I vogël se sa ai reali në këto momente. Deri në orën 1:30 kanë votuar në Shkodër 2252. Në Lezhë 2500, në Kukës 1490, në Dibër 1355, në Durrës 2990, në Tiranë 6347, në Elbasan 2171, në Berat 890, në Korçë 2730, në Fier 2674, në Gjirokastër 1120, në Vlorë 1200, pra janë si qarqe. Në total, kanë votuar deri në orën 13:30, 27.719. Nëse ka fluks, të gjithë komisionerët janë këshilluar që të shtynë orarin e votimit deri sa të votoj edhe demokrati I fundit. Pra çdo kujt do t'i jepet mundësia për të votuar.